kemi gjithve, shpresoj t'ja keni kaluar mirë, sot do të flasim për një temë shumë interesante, që ka të bëjë për të gjithë të rinj që duan të nisin një kanal YouTube. A ja vlen vërtit të nisesh një kanal YouTube? Nëse keni mundësi ekonomike dhe keni një punë, ja vlen ta nisni, sepse si fillim 2 vitet e para nuk do shpërbleni me ndonjë gjë nga YouTube, po ashtu varet se çfarë përmbajtjesh do bëni. Nëse nisni një kanal për të treguar përralla për fëmijë, besoj se do ja vlej puna, sepse kohët e fundit YouTube po rekomandon shumë si këtë lloj përmbajtjesh. Ose të nisni një podcast pak a shumë të ngjashme siç është krijuar tematikat e Sonic. Po ashtu ju sugjeroj të nisni një kanal YouTube ku dubloni dhe dokumentar ose tregoni fakte interesante. Por çfarë do t'ju duan para se të nisni një kanal YouTube? Nëse keni ndërmend të nisni një kanal YouTube që bëni vlogs, unboxing produkteve apo video fani, do ju duhet një kamerë e mirë ose nëse keni një telefon të viteve të fundit, nuk do t'ju duhet si fillim të bleni kamerë. Më pas ju sugjeroj cilësinë e zërit, pra ju duhet një mikrofon. Pasti ka shumë nga ata njerëz që fokusohen shumë nga dëgjimi dhe jo vetëm në pamje. Më pas dhe më rëndësishmja që janë dy gjëra janë të keni një laptop të mirë dhe të keni aftësi të mira në editim. Nëse nuk keni aftësi të mira në editim, do ju sugjeroj të eksperimentoni me programet e reja ose të shikoni tutorials në YouTube. Por në fakt nuk do ju rekomandoja shumë tutorials në YouTube sepse mund të edhe të mos ju shpjegojnë gjërat konkrete, por thjesht eksperimentoni. Pra, kjo ishte le të themi një ndihmë sado pak e vogël për ju që doni të nisni një kanal në YouTube. Në fakt, rregullat e reja të kësaj platforme janë bërë shumë të këqija, ku duhet të bëni kujdes se çfarë materiali shfaqni ose mund t'ju ndodhë që t'ju bllokojnë videon pa të drejtë. Por mjafton t'i kontaktoni nëpër emails. Gjithsesi, tani do kalojmë në temën e radhës që do të ketë një tjetër fakt rreth trupit të njeriu, që nga emri duket interesante, kështu që le ta ndjekim. Fakte të ndryshme. Trupi ynë i mrekullueshëm. Shikoj një pak gjithë këta njerëz. Të vegjël, të mbëdhenj, të shkurtër, të gjatë, të dobët, të shëndosh, të shëmtuar, të bukur. Por, besojeni ose jo, nga brenda dhe jemi pothuajse një lloj. A e dini këtë? Po, unë po flas me ty. Trupi yt është një makineri shumë unike, e mbi të gjitha e zgjuar. Vetëm po ta mendoni, gjatë gjithë jetës tuaj, rahjet e zemrës rahin 2 miliard herë. Në një orë, zemra juaj pompon rreth 100 galona gjaku në për trupin tuaj, që është e mjaftueshme për të mbushur makinën e babait tuaj çdo 7 minuta. Trupi juaj ka 650 muskuj të ndryshëm, duke marrë forcën e tyre nga gjaku brenda një dite. Gjaku juaj prodhon aq shumë fuqi muskulore sa që mund të vendosni të gjithë fuqinë tuaj në një muskul të vetëm, duke ngritur një makinë 45 metra në ajër gjithashtu. Por megjithatë, edhe stomaku juaj është jashtëzakonisht i fortë, kështu që nuk ka rëndësi me çfarë ushqeheni. Mund të hani sanduiqa, hot dog, të pini pije gazuese, të hani karamele, pra si dino stomak mund të trajtoj atë. Truri njeriu punon në stereo. Nga ana e majt, kujdeset për fjalët, numrat dhe sensin e kohës dhe drejtimit. Ana e djathtë trajton të gjithë pamjen, pra kshu le të themi. Pra ngjyrat, emrat, fytyrat, memoria, muzika, pa përmendur edhe më shumë funksionet të tjera, nga ana e djathtë e trurit. Truri është superior ndaj çdo kompjuteri në botë. Thjesht, po ta mendoni, trupi juaj mbahet i ngritur nga një total prej 206 kockash, pra të mbledhura së bashku, në renditje duke u formuar skeleti juaj. Falë zotit që fshiet pas lëkurës juaj, i cili është organi më i madh i trupit me përmasa apo thuajse 20 metra katror. Trupi njeriu mund të duket qesharak, por vetëm nga jashtë. Nga brenda është një magji e mahnitshme. Tani do të kalojmë direkt në një tjetër tematikë që ka të bëjë për krokodilët. E dim që krokodilët janë të egër dhe të pamëshirshëm nëse u sulmojnë, por na duhen më shumë detaje të tjera, kështu që le ta ndjekim. E morët seriosisht apo jo? E pranoj?
Ju menduat se po qaja? Unë thjesht po nxjerr ja lot, jo se po qaja. Nuk besoj se keni dëgjuar për lotet e krokodilit. Po? Apo jo? E po mirë, gjithsesi, unë jam një krokodil. Më lejoni që t'ju tregoj çdo gjë rreth nesh. Lotët nuk ishin të vërteta. Ne nxjerrim lot që të mbrojmë sytë tanë. Ky është një sekret i madh. Ne jetojmë në vende të nxehta që quhen zona tropikale. Që ta mbajmë veten sa më mirë, ne notojmë ose rrim të mërzitur. A jeni dakord që kam dhëmbë të bardha? I vetmi problem është se na vjen dhëmbët më pas. Po, por, gjëja e mirë është se dhëmbët na ndryshojnë 40 herë në jetët tona. Më falni! E po, mbi të gjitha, nuk ka gjë. Gjithsesi, për të kapur prejnë tonë, ne pretendojmë që të jemi shumë lëndrues. Ne ju dukemi pak të frikshëm, por e dini që ne krokodilet jemi prindër vërtet shumë të denjë. E po, krokodilet lindin nga vezët. Kur bebet krokodil lindin, mamaja e tyre kujdeset për ta me anë të gojës në ujë. Ne jemi shumë të mërzitur kur shohim qëllimin e bebeve tona. Ha! Ju ahova përsëri! Vraponi sa më shpejt fëmi, sepse mami krokodil dëshiron të ha. Paçim, paçim! Largohuni tani! Atëherë, pas tematikës së krokodilve, do të kaloj më njëherë ke kategoria gaming. Në fakt, kisha një sa kohë që nuk kam folur për këtë temë, por sot do t'ju sugjeroj dy lojra që janë të disponueshme për telefon dhe për kompjuter. Kështu që le të fillojmë. Në vendin e parë është Roblox. Roblox është një platformë që mundëson lojra të ndryshme, të ngjashme me lojra të famshme, por në një tjetër stil. Kjo platformë ka lojra vërtet të lezetshme dhe kreative, ku ju mund të luani me orë të tëra me lojra të ndryshme që ka Roblox. Në vendin e dytë është Yu-Gi-Oh! Duel Links. Këtë lojë mund ta luani në të gjitha pajisjet. Yu-Gi-Oh! Duel Links ka personazhe ikon të animes Yu-Gi-Oh! Me këtë lojë ju mund të dy luftoni kundërshtar të ndryshëm. Mund të ndesheni me personazhe anime si Yugi, Kaiba, Joy, Jaden, Yusei, Yuma, Yuya e shumë personazhe të tjerë. Por që mjafton që shkrironi botët e ndryshme të Yu-Gi-Oh! Gjithashtu mund t'i bëni një upgrade pakos për sa herë përmbushni emisione dhe në këtë mënyrë ju mund të dy luftoni dhe me miqtë tuaj në duel dhe më pas mund të fitoni. Gjithashtu mos harroni se së shpejti do të dalin dhe updates të reja në Yu-Gi-Oh! Duel Links. Pra, këto ishin lojrat që ju sugjerova për sot dhe tani ne kemi mbërritur në fund të këtij episodi në tematikat e Sonic, por mos harroni të bëni subscribe, like videos dhe të shpërndani punën tonë me miqtë tuaj që në këtë mënyrë ne të vazhdojmë më shumë me video. Ju falenderoj që keni parë episodin deri në fund dhe ne do të shihemi sërish me një episod të ri. Miru pafshim!